Jemi rikthyer në studio miq të Klan Kosovës dhe jam këtu me Hisen Berishën, kandidatin e Partisë Demokratike të Kosovës për deputet në Kuvendin e Kosovës. I nderuar, faleminderit që jeni me ne. Mirë se u gjeta, dera dhe juve, që na keni dhënë hapësirë. Zoti Berisha, keni një të kaluar në lëmin ushtarak dhe keni kontribuar gjatë luftës, qoftë edhe pas luftës. Tani ky që janë subjektin politik të Partisë Demokratike, cili do t'jetë fokusi juaj nderuar, ose cili mendoni që do t'jenë ato sfera që ju do të tentoni t'i shtyni në Kuvendin e Kosovës nëse do të keni besimin qytetar? E para për të mos e te kaluar si mosvlerësim i asaj që thatë kam të kaluar, duhet të them se preferoj, jo veç vetë, po gjithë ata që përbëjnë ekipin ku unë jam pjesë në luft, ta mbajmë të arkivuar atje në arkivat e historisë, ta vlerësoj historia, mire keqe. Ne që kemi pas fatin dhe jemi gjend në rreshtin luftarak në atë periudhë, mund të na shërbej si kredi kur pyetet ose bëhet biografia e Hisen Berisha, po secilit që do në me dhonë kontributin e vetë në politikë, por jo ta marrim ato si bajrak, si flamur dhe dalim kërkojmë votë. Ajo është një histori që ka ndodhur tash 20 vite. Mbi atë gjak, mbi atë histori ndërtohet e ardhmja e këtij vendi, duhet na shërbej si referencë, mbi të cilës do t'i referohem sa herë marrim vendime ose mendojmë me vënë kryt institucionin dhe me ndërtu të armën e fëmijëve tonë. Po kësaj pjesë sa e keni vështirë t'i shmangni, zoti Berisha? Ne duhet t'i shmangemi, ajo është e pashmangshme, se është pjesë e jona, është pjesë e nderit, e krenarisë, e lavdisë, e gjitha. Mirë për njerë që jetojnë nga fama dhe lavdia janë njerëz të mirë. Prandaj atë duhet të kemi vetëm kredi për nëse qytetari ynë do me ditë se kujt është ka i beson. Ajo çfarë duhet më shumë t'i referohemi është ajo çfarë kemi bërë këto 20 vite liri. Aty pastaj do të shohim se ato janë investime që kanë bënë me ndërtimin e shtetit, që është amaneti i asaj që kam sakrifikuar në luftë. Për 20 vite kam pas nderin dhe përgjegjësinë, obligimin ligjor dhe moral të jem pjesë e kapaciteteve mbrojtëse të vendit tim dhe të punoj intensivisht në ndërtimin e sistemit të mbrojtjes. Edhe pse kam marrë nga një gueril që është ndër më të çmuarat në historinë e kombit tonë dhe ka arritë të sfidojë një fuqi siç është Jugosllavia, kemi arritë që të ndërtojmë fillimisht trupat mbrojtëse të Kosovës dhe ta mbështesim vendin tonë në asanimin e pasojave të luftës, kurse gjatë procesit të rishikimit strategjik të sektorit të sigurisë kam qenë pjesë e këtij procesi dhe kam pasur nderin e përgjegjësinë, po ashtu të jem në bashkëpunim të plotë me Institutin e Mbrojtjes të SBA-ve. Kemi bërë analizat të shumta në fushën e mbrojtjes së sigurisë, kapacitetet dhe fuqive nacionale që ne i kemi, dhe kemi ardhur tek finalizimi i këtij procesi me projektin për forcat e armatosura të Kosovës, projekt ky që është në nënshkruar anglisht në Washington dhe nga qeveria jonë e kohës. Sot ky plan i transformimit përfshin një periudhë 10 vjeçare me të gjitha kapacitetet të nevojshme, qoftë të mbrojtjes integritetit territorial, qoftë për mbështetjen ushtarake të autoriteteve civile, qoftë për mbështetjen qendrore që përfshin administratën dhe arsimin, logjistikën e tjera, po ashtu edhe për operacionet ndërkombëtare. Ky projekt tashmë ka dhe bazën ligjore dhe si mision do të rëndojë mbi përgjegjësinë dhe kapacitetet që do të ketë forca në të ardhmen. Ajo është në binar të mirë, gjithçka duhet është ngritja e kuadrit i cili do ta çojë përpara këtë proces. Kosova ka kuadër profesional, ka veç oficerë të parë që tashmë janë oficerë shtabor me specializime dhe kualifikime jashtë në vendet më të fuqishme partnerë që i kemi ne, siç janë SBA-t, numrin më të madh, pastaj Mbretëria e Bashkuar, Gjermania e vendet e tjera, si Turqia e tjera, dhe besoj jo, po jam shumë i bindur thellë se tashmë është një proces i pandalshëm. Kosova do të ketë kapacitetet mbrojtëse, do të ketë një sistem mbrojtje dhe sigurie stabil. Po, nderuar, do të jetë fokusi juaj sistemi i sigurisë dhe në këtë pikë ju keni kontribuar në këtë aspekt, por çka mendoni që mund të kontriboni nga politika asaj që ndoshta nuk keni mundur që ti kontriboni direkt i përfshim pra në sektorin e sigurisë? Gjatë qenies time në proces brenda në uniform,
nuk ka pasur asnjë pengesë të jap kontributin tim. Edhe në politikë po ashtu do të kem hapësirën time të jap këtë kontribut. Jo vetëm në fushën e mbrojtjes së sigurisë, por në gjitha ato tema programore që ka zhvilluar ekipi i fitores dhe në projektin qeveritar lideri i Partisë Demokratike, njëri edhe kandidat për kryeministër, që nga zhvillimi ekonomik dhe një punësimi qëndrueshëm, pastaj mbështetjeve prodhuesve, eksportuesve e tjerë, pastaj çështjet e arsimimit, çështjet e diasporës, çështje të mbështetjeve sociale për kategori që meritojnë mbështetje shtetërore, fushat e tjera ku kjo qeveri do të jap programin e vet. Fokusi im, of course, në fushën e mbrojtjes së sigurisë është specializimi i ngushtë imi, edhe do ta kem rolin tim, por s'do të jetë vetëm ky domen që do ta jap kontributin tim. Qenia oficer për strategji, doktrinë dhe analizat mbrojtjes të jep mundësinë e analizimit të gjitha kapaciteteve shtetërore, të gjitha fuqive nacionale dhe faktorëve që determinojnë një strategji të mbrojtjes dhe të sigurisë në vend. Nisur nga kjo, kem arrit të kem informacione, të kem metodë qasje, edhe në të gjitha fushat tjera që determinojnë stabilitetin e një vendi edhe të shoqërisë. Mendoj se kontributin tim do të jap aty ku do të vlerësojnë më së miri ekipi politik bërës i Partisë Demokratike dhe do të dalim të suksesshëm. Ajo çfarë dua të theksoj në këtë program qeverisës që ne e kemi, është projekti për ta luftuar korrupsionin, krimin e organizuar dhe gjitha dukurit tjera që sot po rendojnë Kosovën dhe nuk po lejojnë të ecën përpara. Këto dukuri nuk janë fenomen vetëm i shfaqur vetëm në shoqërinë kosovare, vetëm në Republikën tonë. Ky projekt nuk ndërlidhet më veç me liderin e Partisë Demokratike dhe projektin e tij qeverisës. Ky projekt është projekt i përmosa ndërkombëtare, është projekt që sot e zhvillon edhe qeveria amerikane. Pra lufta ndaj krimit të organizuar, korrupsionit, nepotizmit dhe dukurive tjera që janë shfaqur dhe pengojnë ecën përpara të një shoqërie, stabilitetin e shoqërisë. Po zoti Berisha, sa mendoni që do të mund të bëjë Partia Demokratike, meqense se në fakt si subjekt politik ka qëndruar gjatë në pushtet dhe konsideroni që një farë mënyre kësaj radhe do t'i besohet marrë parasysh reformave që ka krijuar Partia Demokratike dhe emrave të ri të sjellë në lista? Në komunikimin e përditshëm edhe medial duhet të ikim generalizimit. Përgjegjësia, qoftë në institucione apo kudo në jetën përditshme, është gjithmonë individuale, nuk ka përgjegjësi kolektive. Kjo teoria përgjegjësisë kolektive ka qenë teori e diktaturave komuniste. Secili bartë përgjegjësinë për periudhën e vet të marrjes së përgjegjësive dhe ekzekutimit të atyre përgjegjësive. Unë po flas për një lider që ka vendosur një standard të ri në politikë. Dhe atë standard e keni provuar të zbatohet në praktikë. Pra se në listat e Partisë Demokratike dhe institucionet që do të dalin nga këto zgjedhje, të udhëhequra nga Partia Demokratike, nuk do të ketë njerëz me precedent penal. Nuk do të ketë njerëz me pedigre kriminale. Pra, është vu një vije kuqe për ata që i dëmtojnë institucionet, që i dëmtojnë proceset politike dhe të ardhmen e popullit dhe shtetit Kosovës. Se ky projekt është i implementueshëm, garantuesi kryesor është vetë lideri i Partisë Demokratike. Se ky projekt është i nevojshëm dhe i mbështetur ndërkombëtarisht, dëshmon fakti se të njëjtin projekt sot e lanson dhe mbështet dhe ka provon të implementojë edhe vetë qeveria e Shtetit Bashkuar të Amerikës. Në kontekst saj, do ta them një informat që e kam rujt mjaft deri sot, që e kam mësuar ka disa kohë, ose thjesht e kam mësuar në kohën kur kam diskutuar për besimin tek njëri tjetri dhe tek programi që ka ndërtuar vetë lideri i Partisë Demokratike. Se do ta ketë edhe mbështetjen Shteteve Bashkuar të Amerikës me theks një personalitet që dërgohet nga ekipi i presidentit Trump për ta mbështetur në fushat Partitë Demokratike dhe liderin e saj, zotin Veseli, për të implementuar projektin në fjalë. Ato byrot antikrim, pastaj
ligji kundër nepotizmit, ligji për konfiskimin e pasurive të paligjshme, e shumë tjera fonde që janë do të themelohen, janë një analogji me projektin anti-krim, anti-korrupcion që po implementon edhe qeveria amerikane. Këto ditë do t'jeni dëshmitar, këto ditë kur thëmë këte javë që kemi hyrë, se tash nuk ka më hapësirë, do t'jeni dëshmitar se nga ekipi i vetë presidentit Trump do t'jetë në ekipin e kandidatit për kryeministër Zoti Veseli një personalitet i fuqishëm që do t'a mbështetë edhe në fushat, jo pse përndoj simpatit veçantë personale, por thjesht për programin dhe projektin anti-krim, anti-korrupsion që Zoti Veseli do t'a zbatojë në qeverisin e tij. Kur do t'vijë ajo se do t'bëhet publik? Unë në bazë të informatave ma hershme, nëse s'ka ndodhur në ndryshim ndërkohë, ai pritet të jetë në mos dje, mbrëmë ose sot të jetë këtu. Dhe nga nesër pritet që ai të jetë pjesë e ekipit të prezantimit programit Partisë Demokratike dhe ta dëshmoj drejt për drejtë mbështetjen që jepet ekipit qoftë parlamentar, kandidat për deputet, qoftë projektit për qeverisje që ka hartue kryetari Veseli dhe bindjes së masës, por edhe mbështetjes deri në fund për implementimin e këtij projekti. Dihet emri këtij zyrtari apo do ta lëni që të bëhet publik? Të kaloj autorizimet e mia brenda subjektit, por unë fola në një diçka që kemi biseduar shumë më herët, në kohën kur unë kam vendosur të jem pjesë e këtij ekipi elektoral. Po, i nderuar, ju e përmendët pra që do të ketë një përkraje ose ka një përkraje të theksuar të Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka shrik këtij plani, por në këtë rast mbase duhet një qeverisje më e gjerë që të jetë ndoshta edhe më fuqishme në vendimarrje, por edhe në luftimin e gjitha dukurive, siç e përmendët pra ju çështjen e korrupsionit dhe nepotizmit, dhe në këtë pikë me kë e konsideroni që Partia Demokratike e Kosovës mund të bashkëpunoj pas zgjedhjeve të 6 shtetorit? Unë kam thënë gjatë gjithë fushatës, edhe në shumë prononcime dhe takime tjera. Nuk po luftojmë që Partia Demokratike dalë parti e parë. Se Partia Demokratike bazuar në elektoratin. Ajo është parti e parë edhe pas zgjedhjeve fare. Do të thotë në asnjë kombinim, çfarë do zgjedhësh, ajo del parti e parë. Synimi që i kem vu vetes dhe nga analizat që kem bërë me shumë miq të mi, e kemi pa Partinë Demokratike si fitore, si fituese të këtyre zgjedhjeve. Ndaj angazhimi im është që të shënojmë, ta thellojmë këtë fitore të Partisë Demokratike. Çka do të thotë kjo ta thellojmë? Ta nxjerrim si parti me mbi 50%. Dhe në një debat tjetër më thanë, është ta dini synimi pa arritëshme, pastaj qenë ka kodi që s'lejoj ka asnjërin të dalë deri. Unë ju them se kodi fare nuk e pengon këtë. Ju them edhe një tjetër, se mund tjetë kjo në debatet, mund tjetë edhe si tendenca, në shfaqjes e saj prepotencës në presynimet elektorale. Por unë nuk po e them me atë gjuhë dhe në atë kuptim. Mbani mend kohën e Vlanit, dhe dikun sa kemë në 6 muaj pa qeveri, dhe qëndrimet e ambasadorës amerikane në atë kohë. E thështë, deciditivisht. Kjo krizë është shkaktuar nga koalicionet jo të natyrshme, si që ka quajtur ajo, që po bëhen. Pra, zgjedhet një parti që del e parë, pastaj detyrohet të lusë 2-3 parti me nga 2 deputet e lyp gjysmën e qeverisë, tjetër me 6 e lyp kryeministë, edhe çka kanë prodhuar për kaq vite këto lloj qeverisë. Kanë prodhuar vetëm krizë. Vetëm sa kanë regjeneru krizën, cila prej tyre ka arritur me çu mandati deri në fund. Dhe cili ka qenë rezultati i qeverisë së tyre. Prandaj kur po them këtë standard, se duhet dalë një parti që merr mbi 50%, duhet ta kuptojnë të gjithë qytetarët. Nuk është ambicie elektorale. Kjo është standard që duhet ta fusim në zgjedhjet tona. Në qoftë se ka pengesë në kohë të tjera, duhet të rishikojmë, ta reformojmë sistemin zgjedhor. Por kjo duhet ndodhej për të mirë të Kosovës, sepse vetëm një qeveri që e ka shumicën, e thjeshtë, mund të
qeverisë në mënyrë stabile dhe të kthejë stabilitetin në Kosovë dhe në institucionet Kosovës. Po ndëruar është nevoja për këtë standard, nuk është çështje synimit elektoral apo ndonjë ambicie të pakontrolluar. Po, megjithëse është nevoja, por ne kemi parë që në fakt skenën politike ose klimën politike në vend të përfaqësojnë edhe subjekte tjera politike të cilët pretendojnë të marrin besimin qytetar dhe në këtë rast mund të flitet për një plan B, me qenë se qeveria duhet të ketë, në fakt subjekti juaj politik duhet të ketë partner në formimin e qeverisë, nëse do të marrë besimin qytetar. Kjo duhet për delë sikur must edhe have to kanë dallim në veti. Po, ne po e parashikojmë pra që mund të ketë edhe një rezultat që nuk është 50% si që pretendoj. Jam dakord me këtë presupozimin tuaj. Nuk do të duhej, dhe prandaj po insistoj se duhet futet ky standard. Por a ka gjas? Duhet ta mbështes mas pari në përkrahjen plebiscitare që po e gjejmë në teren. Unë jam i fascinuar sepse kalimi im në politikë dhe strukturimi në Partinë Demokratike të Kosovës ka zhvillu një zhurmë mediale të madhe. Ka pas edhe reagime me do teoremat çoroditura të njerëzve të cilë në shumicën e tyre i respektoj. Në qofë si janë ndjerë të thyrë në atë çfarë kanë ndërruar. I respektoj në maksimum. Por me kohën do të binden, se i kam taku shumicën për tyre. Jam munduar që ju sqaroj se unë në politikë nuk kam hyrë me mbrojt interesat caktuara që lidhen me personin tim. Ma shumë jam misionar në këtë proces politik, se sa thjesht të bëj politikë për mbulu interesat caktuara. Interesi im është Kosova, populli i saj, stabiliteti i saj ekonomik, financiar, politik, juridik, shëndetësor e tjera. Dhe këtë do të mundohem të realizoj përmes këtij projekti, të cilin e kam studiuar, analizuar dhe bashkëbiseduar dhe me kryetarin dhe liderin që do ta marrë përgjegjësinë e implementimit. Por nevoja e futjes këtij standardi është imediat i kohës për të krijuar një herë mirë stabilitet në Kosovë. Ajo çfarë ju po thoni, se do të duhet të bëjmë koalicione së. Unë po ta them prerë dhe për gjithë qytetarët dhe ata që sot ende vrapojnë pas votës. Luftoni mos ndodh me pas nevojë me bë koalicione të tilla. Atë mund ta kemi si grup parlamentar të parafen në parlament për ndryshimet që kërkojnë 2/3. Por për shumicën e thjeshtë që marrin vendime që rregullojnë jetën e qytetarëve me 51%. Nuk do duhet të ketë nevojë për koalicione. Dhe e fundit, ne duhet t'i analizojmë subjektet politike. Duhet t'i analizojmë. Ju keni parë se ende përfaqësuest e subjektëve në fushat elektorale shërbejnë me slogane, mos i votoni ata që na kanë vradje, edhe mas 20 viteve. Guxon dikush ende spekuloj ose të hap plagë mbi plagë të pambyllura të kësaj shoqërie. Të merren emrat e fëmijëve tyne dhe strukturohen në lista zgjedhore. E pastaj bëhet thirrje për votën e tyre. Kur do t'ju respektohet mendimi? Edhe para kësaj, edhe para këtyre zgjedhjeve në këto lista të partive politike, po flas konkretisht për PDK, ka pas fëmijë të burrave të mëdhenj të kombit, që sot janë fare aty, janë shfrytzuar për një moment për kapje të votës edhe ngritje të përqindjeve. Kjo është turp. Kjo është mungesë e një programi të mirëfillt qeverisë, pastaj spekulohet me emocionet qytetarëve. Ju e përmendet. Ose kthehemi ta mbyll se po jetë bërë se godita në parti. Kthehemi tek subjekti tjetër atje. Vetvendosje. Aty ka djem, ka rini shumë. Dhe janë shumë të mirë. Por ndalemi te leadershipi. Ne jemi Kosovë. Simboli kombëtar ynë është Shqiponia. Por simboli shtetëror është Kosova në hartën e sfondin e kaltër. E me fillu fushatën nga një pistë ku janë vu yllëhon, pa dashme i nënçmuar, se komunitet janë shumë i mirë dhe kam shumë afër, janë shumë popull i mirë jonë, janë qytetarë të Kosovës. Është e tepërt. Kosova është shqiptare. Kosova ka identitetin e vet. Nuk kem nevojë na me u bë krah, as me hyrë në sjetull, as fqinjeve, as Turqisë, as Rusisë, as Serbisë. Kosova mbijeton në sajë të një partneri strategjik ndërkombëtar, të cilin kemi arrit ta bëjmë mik, me shumë mund, me shumë angazhim politik, që nga kuar presidenti Trugova, janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ata janë sponsorët edhe të luftës, edhe të lirisë, edhe të shtetit, edhe të pavarësisë tonë, edhe ekzistencës sonë, edhe do të mbeten tillë.
Dhe çdo tendencë, çdo lider që bën veprime politike, të cilat e largojnë me Amerikën, ai është rreziku i këtij populli dhe këtij vendi. Këtë duhet ta kuptojnë çdo qytetar i Kosovës. Po, dhe kur jemi në këtë pikë i nderuar, pra kemi Shtetet e Bashkuara të Amerikës që janë ndoshta edhe zëri më i zëshëm që Prishtina dhe Beogradi i kthehen truezës së dialogut, çka po interpretohet që pengesë të taksa dhe cili është qëndrimi juaj kësaj situate? Dgjoj, herë taksën ta lëm monash. Të gjithë na kemi qenë pro takse në aspektin emocional. Por të pa lezuar në kontekstin e efektit, impaktit që do të ketë në jetën sociale të atyre që marrin 170 euro pse kanë qenë luftar, ose atyre që i marrin 60 euro penzion moshe. Aty është shifet e efektit taks. Edhe mur kinez kishim vu ndaj Serbisë, sikur mos kishim edhe disa shqiptarë ne. Ajo është qëndrim emocional i yni. Por qëndrimi racional dhe politik është tjetër. Taksa është diçka normative. Nuk mund të vendoset veç hajde o burra pe e bojmë. Edhe një tjetër. Qëndrimi që është mbajti ngurtë. Edhe përkundër ndërhyjes Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kërkesës së tyre të vazhdueshme. Ka qenë një tendencë, shqipe, nuk guxojmë na Kosovën me shndrunë një ishull që bën politike diplomaci vetëm. Kem pas një shembull në Shqipëri që ka provuar të bëjë diçka të tillë në kohën e komunizmit. Dhe ja ku janë pasojat, as sot nuk fillet. Pra është koha që ne të mendojmë mirë, të udhëheshim me kokat ftohtë me njerëz me dije shkencore, dhe të mençur, me urtësi. Dhe mos të harrojmë se nuk mundem mbijetu pa partnerët tanë që na kanë mbështetur më ardh deri këtu. Dhe ata janë për te që honin në të parë. Dhe na zguxojmë kur me cenu këtë partneritet. Po pse u detyruam prapë të kthehemi tek taksa, tek bisedimi me Serbinë e tjerë, negociatat. Duhet të lëshojmë pak më thellë. Në programin e zotit Veseli ka një kapitull të veçantë që është lidhur vetëm me diasporën. Cila është diaspora sot? Se cila ishte dje? Ishte logjistika e luftës sonë, e suksesit tonë. Ishte logjistika dhe politikë brez dhe diplomacisë. Se nuk ka pas kapacitet Kosova prej Prishtinë me lëviz, me bind, me sensibilizu krejt botën rreth çështjes Kosovës. Është diaspora ajo që e ka mbajtur administratën edhe financën edhe logjistikën e kësaj diplomacie. Për dje u mor vesh, është meritor, është heroin. Por a di kthehemi sot ku jemi me diasporën? Ku kemi diasporën sot? A kem diasporë më së pari? Shqipe, në vija zyrtare, nga një shtet sadomik që ta kishte edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Edhe ambasadorja që është shumë, ndoshta më mirë, mos më thonë, në krejt trupën diplomatike që kemi jashtë vendit. Është shumë e zonja, është shumë përfaqësuese dinjitoze e qëndrimit politike të Kosovës. Por nëse shkon me kërku në qeverinë amerikane, ajo mundet me kërku vetëm në vija zyrtare. Aq sa lejohet në raportet ndërshtetërore ose kur jeni një subjekt marrëdhënie ndërkombëtare. Kush i bëri kërkesat e mëdha dhe i korri fitoret e mëdha në diasporë dhe në Amerikën veçanti? Lobi shqiptar amerikan. Lobimi shqiptar. Pra, a ke sot lob shqiptar atje? Jo, s'ka. Nuk ka lob shqiptar. Ka individ fuqishëm, kur shkojnë lider tani takojnë nga dëshirë, nga misia, i përshëndesin dhe kthehen prapë ne. Por nuk ke lob shqiptar. Ju mbani mend Joseph Diogardin dhe fuqinë e tij që kishte gjatë ndikimit në procesin e shtetë-ndërtimit të Kosovës. Ka qenë kritik ndaj presidentit Rugova në shumë raste. Por presidenti Rugova e dekoroi për kontributin e tij që dha atje. Sot nuk ka lob. Sot lobi më i fuqishëm në raport me Kosovën është lobi serb. Edhe në SBA. Dhe mos harroni se e ka ndikimin e vet. Edhe për kthim të dialogit e bisedimeve, është efekti e lobit serb. Nuk është bashkëvullneti ynë krejtësisht. Prandaj në politikën e jashtme, qeveria e ardhshme e kryetarit Veseli do ta rishikoj edhe këtë mekanizëm fuqishëm që e kemi pas kudo në botë, në veçantë në Amerikë. Dhe do t'i japim rolin e vet. Jo edhe vije zyrtare, po më shumë lobi shqiptar atje. Edhe kjo mbështetje që do ta ketë nga sot, unë besoj se na kemi me dal aty ku pritet të kthejmë Kosovën në binart të normales. Zotin Berisha, faleminderit shumë që ishëm me ne dhe prekëm disa nga pikat e programit. Besoj që ka shumë për të diskutuar, meqense vendi edhe ballafaqohet me sfida të mëdha, të ndryshme që presin në sektorë të ndryshëm dhe besoj që në secilën prej tyre ka për të diskutuar, por kjo ishte koha e rezervuar. Faleminderit shumë. Derë po që